Martesa ime nuk është bërë kur mbarova shkollën. Në më thënë, se tu ashtë nuk ishim mundësi, ne mbarova unë, shkoj motra në universitet, kur ishte motra në universitet. Ja, ne pojshojmë fotot, a? Shkoj, ufu. Aty kam qënë fati im, që mora pak hije sinuse, mora pak lurë sinuse, sepse, do më thënë, për moshën që kisha, nuk isha besim, po buri më buri alternativën, unë kam shku për një drek pune, buri kishe marë masat, se bën shumë surpriza, kishe bler fustani, kishe 3 muaj, e kishe mbajtur të fsheur, nuk di ku e kishe fsheur, që se kam gjetur unë, se unë kontroloj shumë, edhe në lokal, në një dom hoteli, kishe vën fustanin e nusëris, dhe më thot, hajde pak lartë, vajzat i kishe ftuar, kishe në ardhë nga Belgjika, edhe kur i kam parë, tha, do të aveshë, jo, i thashun. Dhe me njerë filloj të qajtë, dhe them, do të aveshë i bajze voglë, sa jo ishte pa martuar. Jo, tha, në asim një, këfustan është për të ty. E kam vesh, kam dalë, njerëzit janë qudit, unë se kam enduar kur, po shqyqyr më hyrë pi ajnuri nuse, dhe nuk u duka keqë, për të jam e nuk të rëve.